Alo, përshëndetje. Kush na thret? Elmi Sadiko, jo? Si e Elmi? Mirë, faleminderit, Arben. Nga na telefonon? E kem një ankesë, Arben, në Mitrovicë, banaj. Po. Në fshatin Zhabor tepër. Okay. E kena një ankesë për një rrugë. E ke, ju më konë në komunë, në zi soherë, të Granit Mova, për një rrugë që e kena pashtru, dimnit për botë lëqë e ujë. E s'po kena ka me kalu. Jem konë tha vina që të rënjohë prejtë heqë. Si që të rruga? Kovend e Leshës, është në Zhabor tepër është. Sa shtëpi janë aty? Sa shtëpi janë aty? Këtu janë 10 shtëpi. E në qatë rruga kalu në gjithë. E po tash dimit lëqë ku po bosë, po kena ku me kalu. Jo, po kërkoni me shtrua, po kërkoni Zhabor tash? Po, po, veç regulue në Zhabor, a që veç në Zhabor, me shtu. Zhabor e më? E jem konë të Granit Mova, po theke vina, pës zisa një 4-5 erim konë dhe veç fjallë. Falim derit, Ilmi, që ndrame ne dua sot me dë mos në kryetarin e Mitrovicës, Arta. Arjan Tajirin.